A duhet të ndjekur katër mezhebe se shpesh dëgjoj lejon hanefit dhe nuk e lejon hanefit, e i lejon hanbelit dhe nuk e lejon hanbelit. Muslimani ndjek një nga mezhebet për të mësuar fejnë e ti, pasi është shumë e vështirë që muslimanit shkoj të gjykimet dhe ligjet e islamit pa kalu në një nga mezhebet e njohurat islamit. Pastaj me kultivimin e diturisë dhe njohurive mbi islamit dhe mbi fejnë, njeriu pastaj mund të dalë në një çështje të caktuar nga mëdhëbi i tij në një mëdhëb tjetër, ama mbasi është rrah mirë me çështjet e fikut. Mund të dalë nga një mëdhëb, mëdhëbin tjetër nuk ka problem. Nëse këtë nuk e bën për shkak të epshit, për shkak të pasionit, për shkak të lehtësimit, në momentin që njeriu ndron mëdhëb se këtu thotë kjo ma lejon, pastaj ndron mëdhëb se thotë këtë gjë kjo ma lejon, dhe është lara man, kjo nuk lejohet në islam. Amon që se një ju ka esë një medheb, dhe pastaj me studim, është bindë që kjo qështje është me sakë të shafit, s'ka problem, dil. Valaj, kjo qështje është me sakë të hanefit, dil. Ashtu si shdalim ne nga medhebi jam. Herë mas herë, kur shohim se, jam me i bindë që këtu është me sakëta. Amon jo për lehtësim, as për sport. Kjo është fe, me cilën një ju dhe dalim me të për para zotë.